Me ceremoni solemne sot, Universiteti Prishtinës shënoj 51 vjetorin e themelimit. Tradicionalisht, Universiteti unë ka përfacuar dhe promovuar vlerat më të lartat të qytetrimit përëndimor, të cilat jam pjesë e natyrshmeris historiket e kombiton. Në këtë kontekst, UP-ja vazhdon të ketë rol prijes në levizjet shosrore për demokratizim, zhvillim dhe qëndru e shmeri, theksoj rektori Naser Sahiti. Për ndërë të ditës ditëse universitetit, si dhe për të blështuar suksesin e studentëve, u organizua dhe ceremoni pritëse për studentët të daluar të të gjitha njësive akademike të UP-ës, të cilet u shpërblyen me mirë njohje të pranishëm në këtë ceremoni ishin menajmenti u pësë, antarët e këshilit drejtuës si dhe dekanët e njësive akademike.